Presim sot rritje të temperaturave duke nisur kryesisht nga mesdita, por detajet se çfarë parashikohet për motin sot dhe për nisjen e muajit qershor, ne zbulon meteorologja Dysene Tanja Porja. Mirë se vjen Tanja, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Denisa, në fakt dita e sotme ka nisur me një mëngjes relativisht të freskët, por nuk do të jetë kështu pasi në mesditë presim rritje të temperaturave me të paktën 2 gradë në territor. Pritet një maksimum rreth 31 gradë Celsius në rang vendi, ndërsa edhe në zonat malore termometri ngjitet në 26 gradë Celsius. Në vijën bregdetare kemi deri në 28 gradë Celsius rreth orës 1:30 të mesditës. Megjithatë, kthjellimet e vranësira do t'i lënë vendin herpasherë njëra tjetër gjatë gjithë ditës së sotme. Zonat veriore janë të rrezikuara nga momente të shkurtra me shi të papërfillshëm kryesisht në pjesën e parë të ditës. Ndërsa nga dita e nesërme dhe në vijim, presim që moti të jetë më stabël, të kemi kryesisht kthjellime dhe vranësira të shpeshta, por mundësia për rreshje shfaqet vetëm në zona të izoluara dhe bëhet fjalë për rreshje në sasi krejt të pakta, rreshje shiu. Termometri në orët e mëngjesit do vijoj me rritje nga e mërkura deri të premten, por edhe për tej të premtes, si në orët e mëngjesit ashtu edhe në mesditë dhe të paktën për 3 ditët në vijim deri të premten, përfshihet në fakt edhe fundjava dhe pra e shtuna dhe e diela, ku kemi nga 11 në 35 gradë Celsius nga sot deri ditën e premte, ndërsa e shtuna dhe e diela vijojnë me rritje të vlerave termike, sigurisht që është e njëjta tablo sinoptike ku kthjellimet dhe vranësira do të jenë shumë do të alternojnë njëra tjetrën gjatë gjithë 24 orëve, ndërsa rreshit shfaqen në zonat izoluara është e njëjta situatë nga sot deri ditën e shtunë dhe nisa. Ajo çfarë vlen të theksohet është se me rritjen e temperaturës në mesditën e sotme dhe në vijimin e presim vetëm rritje të vazhdueshme të vlerave termike, kryesisht në vlerat e mesditës, të cilat do të bëjnë që shumë shpejt brenda një ditë të parë ne të shënojmë edhe në territorin shqiptar maksimumi të ngjitet në 37 apo mbi 37 gradë Celsius. Tanja, faleminderit për informacionin për sot. Nesër më 1 qershor do të kërkojmë informacione edhe më të detajuar se çfarë do të presim në këtë sinë të verës. Faleminderit.